3 ditë përpara u pyeta për këtë pjesë dhe nuk besoj se ka çeduar asnjë fjalë nga ajo që ju thash. Një protest e brisht, njerëzit fillojnë dhe paksohen. Revolucioni si koncept këtu ka marrë fund, se edhe në 90-ën, në 91-shin, kur u bën ndryshimi i sistemit, nuk pat revolucion. Pat një ndryshim të, si të themon ty, një rotacion të vogël, ku po të njëjtët persona, ku Sali Berisha me shok nga sekretar partije, u bën kryetar partije në partin tjetër. Dhe i matë gjithmonë më thoshte që kur isha tek PD-ja, më thotë o birë, se ne kemi familje përsekutuar, më thotë o birë, a i që ka qenë kryetar kooperative, që s'na numëron të ditë të punës, si ishim kulak, u bë kryetar i PD-s. Ishte më demokrat se baba im dhe gjyshi im dhe ata tjerë që u pushkatuan nga sistemi. Gjithsesi, kjo është një debat tjetër. Ne kemi në Partinë Demokratike dy revolucione. I pari fillon ditën e hënë dhe mbaron ditën e enjtë, e kemi për Edi Ramën, me në krye Tevis Balliun si organizator i revolucionit. I dyti është Mërkurt premte për Erion Velien, që u thejsh Belin Kliqi. Premte të martë shtunë kemi Big Brother, nuk kemi revolucion se shikojmë Luizin, kështu që Partia Demokratike ka zero revolucion, ka zero organizim, ka zero retorik, ka zero, gjithçka, përsa ko është Sali Berisha në krye të saj. Në momentin që do jetë shpendi, mosha e shpendit, djem dhe vajzat e reja si shpendi, që janë të shkolluar, të mirë informuar, dhe që duan vëndin, që kanë vendosur të jetojnë këtu, atëherë do ketë revolucion, do ketë Parti Demokratike, do ketë ndryshim sistemi, dhe do ketë demokraci elitare në vëndin tonë.